Jemi tani me drejtorish në shkollës Dora Leka, zonjën Pranvera Pacara. A mund të thoni cilat janë pikat e doptat karakterit tuaj dhe diçka për jetën personale? Pikat e doptat karakterit nuk mund të them të dopta, por në një farmase të dopta. Jam pak e butë në kërkesë në llogaris, jam shumë emotive si natyrë njerëzore. Po vlerat tuaja personale më të forta me të cilat ju krenoheni? Mendoj që çdo njeri mund të japi vlera shumë vetes, por mendoj dhe them që vlera ime është korrektësia në punë dhe në familje. Jam shumë kërkuese, këm ngulse në atë që kërkoj e realizoj dhe po thash një fjalë zbatoj. Cili është synimi kryesor i jetës suaj dhe a mendoni se keni arritur atë? Fillimisht në jetë ka shumë synime, por kryesori është krijosh një familje të fort, të konsoliduar dhe me fëmijë të suksesshëm. Përsa i përket anës familjare, mendoj që kam arritur diçka, dy fëmijë të mrekullueshëm, fëmijë të talentuar në sferat e veta dhe me një të ardhme me perspektivë. Ndërsa në problemet e punës, them që synimi im është që shkolla ku unë drejtoj, të ngrihet akoma më lart në nivelin cilësor, mësimor, edukativ. Çfarë çmoni më shumë nga vlerat tuaja? Dhe a mendoni se keni arritur diçka në jetë? Nga vlerat e mia personale, jam shumë kërkuese, këm ngulse dhe shumë strikte, sistematike në punë, në familje dhe në punë. Kur them sistematike, çdo ditë kërkoj nga vetja, çdo ditë jap nga vetja, ndaj familjes dhe ndaj stafit tim pedagogjik. Ndoshta kjo korrekësia ju ka bërë që të ecni më shumë në jetë dhe të kërkonim shumë nga vetja. Por a keni ndonjë lider që ju frymëzon? Çdo njeri ka një lider. Ne shqiptarët mburremi me liderat ton. Unë personalisht kam Nën Terezën, që është edhe misionarja jon me rëngun botëror. Kështu që unë mendoj që në çdo hap që hedh kam para figurën e kësaj shenjtore të madhe. Cilat janë fushat me të cilat ju keni më tepër prioritet në jetë? Tash, përderisa unë profesionin tim e kam mësuese, di që është sfera ime ku unë shpreh dhe talentin tim është mësimdhënia. Kam një përvojë në këtë fushë, jam mbi 24 vjet punë, më po si vjet, për sa i përket talentit tim është drejtimi i mirë i shkollës ku unë jam. Dëgjojmë shpesh për krimin e rrugës nga i ordineri deri tek ai më i sofistikuari. A mendoni se shteti ka bërë shumë në këtë drejtim apo ka bërë mjaftueshëm? Cili është mendimi juaj? Krimi ka disa drejtime. Ajo sferë ose ajo pjesë që mua më nxit ose më jep shqisë për të menduar është krimi në familje, kryesisht krimi ndaj grave, ndaj nënave dhe vajzave. Neve si mësues, si edukator, krahas punës që ka bërë shteti me hapjen e këtyre qendrave sociale, trajnimin e nënave të dhunuara etj. Etj. Na del një detyrë shumë e madhe ne, të edukojmë një brez jo të dhunshëm, të edukojmë vajza dhe djem që të din të tolerojnë, të komunikojnë mirë dhe mos shfaqen shenja dhunë që në bankat e shkollës. Dhe kjo pastaj gradualisht duhet zhvilluar akoma më shumë. Shteti ka bërë goxha punë, duket që nga qendrat sociale që ka hapur në këtë pikë. Mendoj që është bërë punë, por ka nevojë për më shumë. Vazhdon dhe vazhdon se si kudo në çdo vend botës, kjo është sfera ku nuk mund të ketë fund.